Asetet shtetërore të papërdorura do të vijnë në dispozicion të biznesit fason vetëm me 1 euro për metër katror. Ministri I Zhvillimit Ekonomik Arben Ahmetaj e bëri të ditur këtë fakt gjatë takimit që zhvilloi me përfaqësues të biznesit fason. Ahmetaj deklaroi se kjo ulje e tarifave të qeras synon që të rritë vendet e punës. Një ndryshim në vendimin e procedurave të dhënjes me qira të aseteve shtetërore, duke ulur për kryesisht për manufakturat, për industrinë prodhuese qoftë veshjes, qoftë këpucëve, qoftë llojeve të tjera, e ka ulur vlerën e qiras në 1 euro për vit për ato asete shtetërore që ju keni marrë ose që do të merren nga investitor vendas apo investitor të huaj nuk ka rëndësi. Gjithashtu Ahmetaj premtoi një rimbursim automatik të TVSH-s për këtë sektor. Në takimin me përfaqësues të biznesit fason do të diskutohen 34 propozime të sjella nga ky biznes për të parë se cilat do të jenë të mundshme të realizohen aktualisht. Një propozim I tillë